jemi kundra I bord në vetjeve. Qëndrimi im dhe I partijës agrarë në liste, ka qenë konsekuent, si në parlament, edhe jashtë tij, në takimin që ne kemi bërë në shqyri civile. Unë kam bajtë një fjarë në parlament, u kam argumentuar pikisht me ato që ju thoni, gjykon që kjo situatë është paradoksale, sepse kjo maturanë sa po erë të pushtetë, e galoj I portin e mbetjeve, bile e quajti si një nga sukses të mëdhajt elektoralit, të operativit elektoralit saj, bile nuk I qënë të vetëve, qënë të tërëve. Në këtë moment, po një nga maturanë, e shepë një optik tjetër, e quajnë si lëtë marë për industrinë të distribusë. Me argumentat që ka disa reparatorë që rëtë janë më sofistikuar, ka disa në punës që administrave që kanë bërë disa specializime, pasta edhe me atë amendament I shtes, që përmetim tim nuk zgjidh asgjë, që shqyrje civile të mund monitoroj hyrjen e mbetjeve dhe kështu që garantohet ajo që nuk hyrën mbetje për si këtë janë. Në fakt, nëse lejohet, ne do shtojmë mbetje të vëndit, sepse akoma nuk s'kemi edukatë të ndajmë mbetjet, akoma s'kemi arritur të ndajmë mbetjet burta, të tata, të tjere. Në këtë situatë, ne jemi plotësisht dakord me ju, por shohim edhe problemin e industrisë përkohëse, pra e biznesit, sepse janë dhe ato që kanë të investu miliona euro. Kështu që ne gjykojmë, besoj se jemi në tjetin e ditë, që të bëhet një moratorium për mbetjet për një afat disa vjeçare. Por ndërkohë, industria e cila ka për investimet, subvencionohet nga shteti, në mënyrë që të jetë gjithë në vajtë të investimeve sonë. Në kohën kur realisht ne do të arrijmë të ndajmë këto mbetje, do të përmbajmë mbetjet e vendit, edhe kur vërtetësisht do të dimë të monitorojmë mbetjet që vijnë nga jashtë, kjo kohë nuk e di sa më zgjasë, po mund të bëhet një vit, një afat për shembull vjeçar, atëherë mund të shikohet që të ditë. Kështu që ne, si partia karakteriste, jemi plotësisht dakord me ju kundër ligjit. Këte e kemi shprejnë dhe dojë e rishprejnë, bilë nuk mi aftërën në kaqë, po të gjatë gjithë kohës, bëjt propagandë, edhe shqyrinë civile, edhe njerësit se fundë-fundit këtë ligjë I prekë gjithë popullatë qitarë, ju në deputetët e parlament, edhe tek deputetët të përdo qoftë forësët politike në mënyrë që të arrinë dikojnë për këto, që kënë numërë që thënë Fezani, nga 63 mundësit pëtë zemë, jo të gjithë votim kundra. Këj përshej për tjetë lidit, ne kemi problemi që u prekë për hidrogjetarin e qenit, kemi bërë një madrejave të përparë, qofë se ju e një dakord, dhe ne jemi me nusë përbashkë, gjykoj, që të mërë me seriosisht në këtë vëtë në vëtë marë nga qeveria. Sepse, si që dini dhe ju, keni dosje, I keni dosje, dikimet nga dërtimi hidrogjetarit për qenit, në vjotës, janë dikime në mjëndisë, pra të parë, dikime në biodiversitet dhe turizëm, dikime pujësi dhe jetën në banorë të shatërëve. Kusasaj, arri në përmjetë ndërtim kësaj dike, përmjëti si përmajtje e konsiderushme toke, në një kohë që ju e dini shumë mirë, edhe atë një mjërë mundësi për qoftë dhe ju së përmjëtë në vekisit, si përmajtja e tokës për frytë në përmjëtë në Shqipëria shumë e vogë, e më të voglat në rajon që në Europë, ndërko, ne, në përmjet këti ndërtim se di, ka rritë përmjetit në ratë 2.250 hektarë tokë, në ratë cilat 500 hektarë e kulota, në ratë 3.000 rënjëri të vjetër, në shekullorë, në ratë dhe ratë më shumë, 12.000 rënjëri të ri, në ratë 4 hektarë rrështëna, 1 hektarë e tjetë tjera. Kështu që nëse ju me doni, ose jeni në Evropë përbashkë të vendimit tonë, unë gjykoj që kështu si që jemi, të mund të bëjmë një takim me banorët e zonës atje, të cilët dhe ato janë shumë të rëmërtuar me të vëkën më të marë që dhe nga qeveria, mund si ishë sa më shpetit dhe mundur në mënyrë që ajo që protesta që në shfaqin bashkë me banorët atje, nëse do gjejmë përkajnë e tyre, të mund të ketë dikim që të trikë të kjo, në sa më kështë vonë. Ju përvozoj që ditë në prendë, në një orar që të vijëm dhe ashtë bashkë dhe masë të një kamerë, të mund të dhejmë pikisht atje dhe dhe
të bëjmë një takim banor dhe të shprehemi për të DKM për të kemi pjesë. Faleminderit.